Partia Socialiste e Shqipërisë festoi në Seli 33 vjetorin e themelimit të saj, e cila që prej vitit 2005 drejtohet nga Edi Rama. Figurat të shquara, ish deputetët apo edhe funksionarë të lartë, ishin pjesëmarrës në këtë aktivitet. Gjatë eventit, kryeministri Edi Rama nuk mbajti një fjalim, teksa të pranishmit i përshëndeti sekretari përgjithshëm i partisë, Blendi Klosi. Partia Socialiste vjen e fortë, e përgatitur për të fituar shumë gara të ardhshme elektorale. Prandaj, shumë falënderit gjithë juve. Pjesën më të madhe të kohës, krye socialisti e kaloi duke përshëndetur të pranishmit, ndërsa nuk kurseu dashamirësinë ndaj figurave të vjetra të partisë së tij. Ish kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi për Klan News bëri një vlerësim të leadershipit të partisë, ku prej vitesh kontribuoi në mënyrë aktive. Leadershipi i Partisë Socialiste ka merita të veçanta për vizionin që ka, ka merita të veçanta për ambicien që ka për të bërë gjëra dhe për të lënë gjëra. Dhe është për të vlerësuar për energjit, për të qenë i pari që ngrihet dhe i fundit që lëzyrën dhe punën për të pushuar. Musa Ulqini, një figurë e vjetër e socialistëve, vlerësoi kontributin që PS ka dhënë në zhvillimin e vendit. Në dy çështje Partia Socialiste ka shkëlqyer gjithmonë në raportin e saj me Shqipërinë, me Adon, me Kombin dhe në raportin e saj me Progresin. Këto dy gjëra domun më bëjnë krenar që jam pjesë e kësaj force politike. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi bëri një pasqyrim të realitetit aktual të partisë, ku sfidë kryesore momentalisht ka konsideruar fitimin e një mandati të katërt. Nga pikpamja elektorale, fitoria e mandatit të katërt, nga pikpamja organizative, hapja e partisë, mos ngelja në statu quo, mos vetë kënaqja nga rezultatet fituese, dhe mbas çdo procesi zgjedhor të kuptoj se çfarë nuk shkoi mirë, edhe pse rezultatet kanë qenë të jashtëzakonshme. Gjatë këtyre 33 viteve të krijimit të saj, Partia Socialiste ka pasur ndryshime në struktura, e teksa që prej vitit 2013, ajo është një parti qeverisëse me në krye Edi Ramën.